Ju përshëndes nga edicioni qendror, do të ndajmë më gjerësisht zhvillimet e ditës. Do ndalemi pikërisht te turizmi, ku Vlora Vion të jetë destinacioni preferuar për turistët e huaj, të cilët çdo ditë regjistrojnë shifra në rritje. Një grup turistësh francez kanë zgjedhur një tur 8 ditor në Shqipëri, ndërsa Vlora sipas tyre është gjithnjë një surprizë duke nisur nga klima deri tek mikpritja. Vlora dhe Shqipëria mbeten destinacione të preferuara për turistët e huaj. Çdo ditë qyteti bregdetar regjistron vizitor nga vende të ndryshme të Europës. Së fundmi një grup turistësh francez kanë zgjedhur një tur 8 ditor në Shqipëri, duke vizituar edhe Vlorën, ndërsa përshtypjet e tyre kanë qenë mjaft pozitive. Pjesa më e madhe e tyre vizitojnë vendin ton për herë të parë, por në grup kishte edhe turistë që janë rikthyer, madje një prej tyre viziton Shqipërinë pas 10 vitesh. Ata shprehen të kënaqur dhe të surprizuar nga Vlora dhe Shqipëria, duke renditur klimën dhe mikpritjen si elementet që u kanë bërë më shumë përshtypje. Madje disa prej tyre shkojnë dhe më tej, duke theksuar se Shqipëria është një vend tërheqës edhe për të jetuar. Hera parë që vini në Shqipëri? C'est la première fois que vous venez en Albanie? Oui, tout à fait. Nous sommes venus pour découvrir le pays. Po, është hera e parë që vim në Shqipëri dhe kishim dëgjuar shumë për Shqipërinë dhe na u ngjall dëshira për të ardhur për ta vizituar, për ta parë me sy tanë. Si të zhduku Shqipëria, Vlora deri tani? Quelle impression vous avez jusqu'à maintenant de l'Albanie, et spécialement de Vlora? Alors là, on est en train de découvrir Vlora, mais l'Albanie, écoute, on fait un très beau voyage et on découvre tout à fait de très beaux paysages. Për Vlorën thot tani sapo e filluam domethënë shëtitjen apo për ta njohur qytetin domethënë. Ndërsa për Shqipërinë deri ato qytete që kemi vizituar deri tani shumë bukur, shumë këndshëm, një udhtim shumë i këndshëm, njerëz të mirë, peizazh fantastik. Sa ditë do të qëndrojmë në Vlorë? Combien de jours vous allez Në Shqipëri? En Albanie? 8 jours. 8 ditë. 8 ditë. Përveç Vlorës, çfarë qytete të tjera? À part Vlora, qu'est-ce de l'autre ville vous avez visité? Pogradec, Pogradec, Força, Porcha, voilà. Përmet, Gjirokastra, Saranda. Tirana. Ke dëgjuar më parë për Shqipërinë diçka? Est-ce que tu avais entendu avant de venir Non, non. Juste comme ça, des matchs de foot, montre-moi le pays, non. Po, disa ndeshje futbolli do të jam ndjekur rastësisht domethënë, e dija ku ndodhej dhe ku i gjende, po që nuk e kisha idenë se çfarë lloj mënyrë jetese apo bëhet në Shqipëri. Si të duket jetesa këtu? Deri tani. La vie en Albanie, qu'est-ce que tu Très joli. Shumë mirë. Është hera e parë, do të rikthehet nga ajo që ka parë deri tani? T'as l'impression un jour de revenir? Mais pourquoi pas? Po pse jo? Oui, c'est ça. Para 10 vitesh kam qenë në Shqipëri domethënë. Dhe si të zhdukur 10 vite më parë dhe tani, çfarë ka ndryshuar me atë që pa deri tani? Deux mots pour le changement, comment tu vois? Est-ce qu'il a changé? Ah oui, ça a énormément changé, c'est même spectaculaire à voir. Ka ndryshuar jashtëzakonisht shumë dhe madje më do të quaj në mënyrë spektakolare. Ke vizituar vetëm Vlorën edhe në park kur isha, po ke parë dhe qytetet La tjera? première fois, tu te rappelles quelle ville vous avez visité? Le port, on est surtout rentré par le port, on venait de Corfou. Donc, herën e parë domethënë do të ishim në Korfuz dhe erdhëm me anjerë deri në Sarandë, vizituam Sarandën dhe ato rekinat e kaltër edhe kështjellën e Lirkuzit. Si duket Shqipëria një vend për të jetuar? Qu'est-ce que tu penses en Albanie, ça vaut le coup de vivre, de passer quelques moments? Ah oui, si, très bien, oui, tout à fait. Ah oui, je reviendrai, c'est sûr. Një pyetje shumë e këndshme domethënë, po një vend shumë i këndshëm për të jetuar dhe do ta kem parasysh edhe këtë ide që më hodhët. Guida turistike Çlirim Kaso tregon detaje nga vizita e turistëve francezë, të cilët gjatë 8 ditëve të qëndrimit kanë arritur të vizitojnë disa qytete. Ai thekson se atyre u pëlqejnë kryesisht zonat historike dhe kulturore, por gjithashtu vlerësojnë shumë mikpritjen e shqiptarëve dhe padyshim ushqimin tradicional. Grupi vjen nga një qytet, le të themi në qendër të Francës, Châteauroux, Bourges eksaktësisht domethënë. Është një grup janë pothuajse të gjithë pensionistë, vetëm një zonjësh që është akoma në marrëdhënie pune. Kishin dëgjuar për Shqipërinë, sidomos këto 2 vitet e fundit me publicitet që po bëhet gjithandej, kuptohet për jetesën, për njerëzit, mikpritjen, natyrën, detin, malet, lumenjt, fushat për diçka të bukur domethënë, dhe vendosën të bëheshin një grup dhe të vinin ta vizitonin Shqipërinë me një itinerar të këndshëm dhe që normalisht mund të arrijnë të shikojnë 70% të vizitojnë të Shqipërisë, të qyteteve të Shqipërisë.
E filluam turin nga Tirana, pastaj Elbasani, Pogradeci, Korça, Përmeti, kuptoj Leskoviku, Lugina e Vjosës, Gjirokastran, Sarandën, gjithë rivjerën shqiptare, domethënë Bregdetin, në Vlorë sot, Bazdit e Apollonin, Ardenicën, Beratin. Çfarë kanë patur më shumë interes të vizitojnë, zonat e vjetra apo qyteti modernizimit? Modernen nuk është se e pëlqejnë, sepse duke pas parasysh edhe moshën e brezin e tyre, domethënë kuptohet, është një brez që është mësuar me të vjetrën dhe po shumë të kënaqur kryesisht domethënë me njerëzit, na buzëqeshin dhe na përshëndesin gjithandej. Madje më ndodhi një rast që u largua dikush nga grupi pak më shumë dhe unë i kisha dhënë numrin e telefonit dhe ditën e parë porosita që ndaloni çdo shqiptar në rrugë pa asnjë lloj problemi, domethënë pa asnjë lloj kompleksi dhe pyeteni merret çimin në telefon. Jo që më morin telefon, më tha, të morin telefon ai zotëria, po edhe më shoqëroj deri ke ty. Domethënë. Ushqimi nuk duhet harruar domethënë absolutisht, domethënë e pëlqej shumë, madje edhe thon, ose të bollshme racionet. Shumë bukur, shumë bukur. Dhe koha na mbajti shkëlqyshëm deri sot ndoshta këto pikat e shiut, por që duan edhe këto kanë punën e tyre. Vlora dhe Shqipëria janë tashmë ndër destinacionet kryesore për të vizituar nga turistët e huaj, të cilët nuk mungojnë çdo ditë nga vende të ndryshme të Evropës. Flota e transportit interurban e qytetit të Vlorës është prekur ndjeshëm nga çmimi i naftës. Për drejtues të autobusëve të linjave ndërqytetase, çmimi i lartë i karburanteve i ka detyruar të shkurtojnë oraret, ndërsa dukuria ka prekur në mënyrë të drejtpërdrejtë dhe qytetarët pasagjerë. Flota e transportit interurban të qytetit Vlorës është prekur ndjeshëm nga çmimi i naftës. Drejtuesit e autobusëve të linjave ndërqytetase tregojnë se çmimi i karburanteve kaq i lartë ka detyruar ata të shkurtojnë oraret. Shoferët thonë se kur shohin që nuk ka pasagjerë në stacion nuk nisen, duke spostuar orarin me atë tjetër të përcaktuar. Sipas tyre, pasagjerët janë shumë të paktë, duke bërë që të mos përballojnë dot kostot e karburantit. Shoferët tregojnë që po shkojnë drejt falimentimit, pasi nuk ndryshojnë dot as çmimet e biletave, pasi rrezikojnë të mbeten pa klient. Deri tani, po ndjetojnë fëmijë nuk kanë lëvizur asnjë lek. Po ndryshimi biletat deri tani nuk ka. Po normalisht edhe ne shikojmë të shtojnë oraret për arsye të sezonit, por deri tani nuk mundemi sepse nuk e përballojnë dot. Tani vështirësi janë bërë të njëra me terminali këtu jemi shpret mes rrugës. A urbani na ka harruar fare, se ekziston më. Bashkia që do na binte kushtet e komoditetin këtu, as i kujtua më. As ja që për momentin na futën këtu, na lanë ashtu. Por nuk mund të arritën biletën sipas ditë për ditë sipas naftës. Nafta sot ulet nëse ngrihet. Çmimi ka 200, neve se bëjmë dot çmimin e naftës. Po na ka çuar në limitet e fundit bëhet fjalë për vështirësi, po problemi se nuk rritën dot çmimin. Nuk lutem dot me qytetarin, se tani ne bie që jemi dora që kemi kontakt direkt me qytetarin dhe neve jemi shumë fare në vështirësi për punë biletës. Naftës të juve? Po si s'ka ndikuar. Pse? Çfarë ndikimi ka dhënë? Shtojnë 10.000 lekë në ditë, më tepër. Pasagerët s'ka, janë më pak. Çfarë keni bërë? Ka pas rritje të çmimit të biletës? Jo, bileta është ka qenë. Ajo që ka qenë. Po. Pasagerët për shkak të çmimeve apo dhe çmimit naftës ekonomisë kanë janë më pak apo jo? Ndikon dhe ekonomia. Po si po mbijetoni në këto kushte? Ja, kemi shkurtuar ato oraret. Oraret në shkuptim. Ne kemi larguar makinat, s'po vim punë. Kjo është. Keni zgjedhur ditë që edhe s'vinin punë, ëh? Po ka ditë bosh do vim. Se që këte ikën bosh, se këtu e stacioni zjen as autobus as gjë. Njerëzit u me zivin. 10.000 lekë me taksia, 5.000 lekë e bjem në qandeja. Po ku do vej kjo situatë? Si do mbijetoni? Do mbyllen. Çfarë kërkoni nga shteti? Po çfarë kërkojmë ne? Këto ne kemi bërë me sindikata, neve ashtu do. Po në një subvencion për naftën? Nuk dim asgjë, deri tani asgjë. Ndërkohë që edhe pasagjerët janë të prekur drejt për drejt nga çmimi i karburanteve, ata tregojnë se sa herë që duan të bëjnë udhëtime jashtë qytetit, zgjedhin furgonët apo autobusët interurban. Sipas tyre, kostën e udhëtimeve me makinë jashtë qytetit nuk e përballojnë dot, e kështu gjejnë mundësinë më të lirë të transportit. Pavarësisht se çmimet e biletave i konsiderojnë të larta, thonë se në krahasim me harxhimin e karburanteve janë tepër të ulta. Nafta s'ka ku të vej më, shumë e keqe. Unë kam, vetë një vetor, e kam mbyllur. Që të them unë ka ndikuar apo s'ka ndikuar,
Unë nuk e përdor makinën. Po patjetër ndikon, ja ne do ta paguajmë që kemi hall, do ipim në ato busa, në fugona. Sikun do? Makinat flik brenda në shtëpi. Është mbyllur makina. Jo do ta marrim naftën në pension që marrim ne. Asin gjesë të ballojmë dot. Vajti domatja 3.000 lekilja. Speska për. Se di qeveria. Me fugona do t'i ipin fugoj dhe shkojmë berat. Ndërkohë që çmimet e naftës janë në rritje ashtu si në të gjithë vendin, edhe në Vlorë mungon mbështetja për drejtuesit e linjave të transportit interurban, të cilët nëse situata do të vazhdojë të mbetet e tillë, paralajmërojnë pezullim të udhëtimeve apo rritje të çmimit të biletës. Ish-komandati i flotës detare Skënder Doçi është nderuar me titullin Mirënjohje Detari nga shoqata e detarist Dega Vlorë me rastin e 90 vjetorit të lindjes. Sipas kreut të shoqatës Astrid Aliaj, komandant Skënder Doçi është personifikimi i njeriu të veçantë, të denjë për nderim, trim dhe i përkushtuar për detyrën ndër vite. Shoqata e detarisë Dega Vlorë me rastin e 90 vjetorit të lindjes ka nderuar me titullin Mirënjohje Detari komandant Skënder Doçin. Malsori Deti, siç e njohin miqt, është nderuar në një aktivitet ku kanë marrë pjesë miq dashamirës koleg ish ushtarak nga qytetet të ndryshme të vendit. Astrid Aliaj, kryetari i shoqatës së detarisë Dega Vlorë, thotë se ky vlerësim është më se i merituar për kontributin e komandant të Doçit ndër vite në flotën detare. Sipas Aliajt, komandant Skënder Doçi është personifikimi i njeriu të veçantë, të denjë për nderim, trim dhe i përkushtuar për detyrën ndër vite. Një jetë të tërë në shërbim të atëdheut, një jetë që përfaqëson karakter, përkushtim dhe një rrugtim të lidhur ngushtë me historinë, detyrën dhe idealin. Një omazh i merituar për një akuator të nisë të flotës shqiptare detare shqiptare, komandantin dhe komisarin Skënder Doçi. Dhe nuk është rasti që jemi pikërisht në Vlorë, aty ku nisi rrugtimi i tij si oficer i ri, për të vazhduar më pas si komandanti i ndesës në brigadën ushtarake detare Pashaliman. Thelbi i këtij rrugtimi, vlerat që japin kuptim shërbimit ushtarak, përkushtimi, përgjegjësia, guximi dhe besnikëria ndaj atëdheut. Komandanti Skënderi përfaqëson një brez oficerësh të formuar me disiplinë të ekurt dhe ideale të forta. Një brez që shërbeu në kushte të vështira, por që në çdo rrethan mbeti pa lëkundur në detyrë. Ai mbetet një model drejtimi dhe komandimi, ku autoriteti buron nga shembulli dhe ku përgjegjësia ndaj njerëzve dhe misioni vendoset mbi gjithçka tjetër. Sepse ka momente kur historia nuk kërkon vetëm profesionalizëm, ajo kërkon karakter. Dhe pikërisht ky dimension, qëndrimi, vendosmëria dhe ndjenja e lartë ndaj detyrës, ndaj çështjes kombëtare, është ajo që bën komandant Skënderin një figurë të veçantë dhe të denjë për nderim, që duhet shërbejë si frymëzim për brezat e rinj në forcat detare. Jo vetëm një komandant të zot dhe një oficer besnik ndaj detyrës dhe idealeve, por dhe një prind të nderuar që ka edukuar fëmijë në prembesa me dinjitet dhe vlera. Për të gjithë të pranishmit është shfaqur edhe një dokumentar i titulluar Malsori i Detit, i cili tregoi vlerat dhe kontributin e komandant Skënder Doçit në flotën detare. Qeni në prezencë janë shumë Skënderbej, të gjimnaz. Atë mirë, më kam shumë mirë. Skënderi spikati për disiplinën, për kushtimin, fizikun dhe rezultatet e shkëlqyera. Titulli Mirënjohje Detari është akorduar komandant Skënder Doçit nga shoqata e detarisë Dega Vlorë për kontributin e vyer dhe të përkushtuar në flotën luftarake detare, dorëzuar nga kreu i kësaj shoqate. Komanda e forcës detare në shenjë respekti dhe mirënjohje për të gjithë kontributin e ndër vite për përkushtimin dhe sakrificën e komandantit Skënder Doçi, i jep certifikat mirënjohje me motivacionin. Certifikat mirënjohje i jepet kapiteni rangit parë në rezervë Skënder Doçi. Falënderim dhe mirënjohje për kontributin e dhënë ndër vite në forcën detare. Në fjalën e tij, komandant Skënder Doçi është shprehur i lumtur për aktivitetin e zhvilluar. Ai ka një falënderim të veçantë për organizatorët e këtij eventi. Falenderoj veçanërisht organizator të këtij takimi, në veçanti dhe më thonë këtu fuqatën e detarisë shqiptare, komandën e flotës, Avni Ponajin e të tjerë. Ne gjetëm disa kodrat që i finë para nesh, që i finë tonë gjithë tonë marines. Flota pati suksese, spati devijime, u modernizua, u kompletua, u
u përishme me kuadrë, me njerëz, me teknikë luftarake. Skënder Doçi ka shërbyer në nëndetëse dhe ka qenë komandanti flotës detare për vite me radhë. Njëkohësisht ai ka qenë dhe deputet i Kuvendit të Shqipërisë. Do ndalemi tek politika. Samiti 4 i diasporës ka kulmuar mbrëmjen e djeshme me një organizim që ngjiti në skenën e Pallatit të Kongreseve personalitete të shquara nga vendi dhe bota. Ndërkohë, kryeministri Edi Rama përcolli sot në rrjetet sociale një video kartolin nga mbrëmja e shqiponjave të arta të diasporës shqiptare. Samiti 4 i diasporës kulmoi mbrëmjen e të martës me një organizim që ngjiti në skenën e Pallatit të Kongreseve personalitete të shquara nga vendi dhe bota. Një ndër momentet më të veçanta të samitit ishte ceremonia Shqiponja të Arta, ku u vlerësuan personalitetet të diasporës për kontributin e tyre të shquar në fusha të ndryshme. Çmimet u akorduan për arritje në biznes, shkencë, artë dhe angazhimet komunitare, duke theksuar rëndësinë e rolit të diasporës si ambasador të Shqipërisë në botë. Mes tyre ishte edhe ish kryebashkiaku i New Yorkut, i cili u ngjit me plis në skenë për të mbajtur fjalimin e tij të rastit. Kryeministri shqiptar Edi Rama përcolli në rrjetet sociale një video kartolin nga mbrëmja emocionuese e shqiponjave të arta të diasporës shqiptare. Samiti 4 i diasporës konfirmoi edhe një herë se shqiptarët kudo që ndodhen mbeten të lidhur fort me rrënjët e tyre e të gatshëm për të kontribuar në zhvillimin e vendit. Shqiponja të arta nuk ishte vetëm një simbol vlerësimi, por edhe një mesazh bashkimi dhe krenarie kombëtare. Ky aktivitet pritet të shërbejë edhe si një piknisje për projekte të reja bashkëpunimi, si dhe për forcimin e mëtejshëm të rolit të diasporës në të ardhmen e Shqipërisë. Ndërkohë këtë të mërkur mbahen edhe punimet e sesionit të fundit të edicionit të 4 të samitit të diasporës në Tiranë, që bëri bashkë shqiptarët nga 38 vende të botës. Vlora nuk është e kuqe, Vlora nuk është e majtë. Kështu u shpreh Aurel Bylyk-Bashi, drejtuesi i ri i politikë i Partisë Demokratike për qarkun Vlorë, gjatë një takimi prezantues me gazetarët. Synimi sipas tij është krijimi i një fronti të gjerë opozitar. Vlora nuk është e kuqe, Vlora nuk është e majtë, kështu shpreh Aurel Bylyk-Bashi, drejtuesi i ri politik i Partisë Demokratike për qarkun e Vlorës gjatë një takimi prezantues me gazetarët. Ai theksoi se synimi i tij është krijimi një fronti të gjerë opozitar, i cili të jetë i besueshëm për qytetarët, duke përfshirë në radhë të parë intelektualët dhe njerëzit e mençur të këtij qyteti. Duke vlerësuar rolin e gazetarëve dhe të medias në Vlorë, Bylyk-Bashi theksoi domosdoshmërinë e një fronti opozitar në qytet. Vlora nuk është e kuqe, Vlora nuk është e majtë. Jemi këtu për të punuar seriozisht dhe për të ngritur një pol të fortë të opozitës në qarkun e Vlorës, jo thjesht për t'i bërë kashillik pushtetit, por për t'i thënë qytetarëve që ka dhe një alternativë tjetër nga pushteti i sotshëm. Dhe kjo është Partia Demokratike dhe aleatë e saj. Nuk kam për të folur asnjëherë vetëm për Partinë Demokratike, sepse mendojmë që fronti opozitar, jo vetëm në Vlorë, por në gjithë Shqipërinë, është shumë i gjerë se një forcë politike e vetme. Fronti opozitar janë jo vetëm partitë politike që nuk janë pjesë e majorancës sot, por ky front opozitar duhet përmbaj brenda të gjithë njerëzit të cilët janë dhe mendojnë një zhvillim ndryshe të Shqipërisë, të Vlorës, ndryshe nga zhvillimi i sotëm i drejtimit të qeverisë Rama. Dhe unë mendoj që ky front opozitar, që të bëhet një front i madh dhe i besueshëm për njerëzit, duhet ketë në radhë parë intelektualët dhe njerëzit e mençur të këtij qyteti. Thirrja jonë do të jetë për cilin do kontributor, për cilin do ish shtetar të Partisë Demokratike, të cilët edhe për shkak të ndonjë qef mbetje, mund të mos e kenë gjetur veten, mund të jenë larguar, mund të jenë duke na vështruar nga larg, por që unë besoj që zemra dhe shpirti i tyre rreh përsëri për Partinë Demokratike, dhe dera e Partisë Demokratike do të jetë e hapur për cilin do që do të rikthehet në dashurinë e vjetër. Bylyk-Bashi ish deputet i Partisë Demokratike, njihet për eksperiencën e tij në riorganizimin e degëve lokale dhe mobilizimin e elektoratit. Emërimi i tij vjen në kuadër të ristrukturimit të opozitës rreth një vit para zgjedhjeve lokale në vend. Aurel Bylyk-Bashi ka lindur në 22 dhjetor 1966 në Fier
dhe ka përfunduar studimet në Universitetin Politeknik të Tiranës në degën e inxhinierisë mekanike. Gjatë karrierës së tij ka mbajtur disa funksione publike dhe politike, duke përfshirë pozicionin e administratorit në sektorin publik, deputet në Kuvendin e Shqipërisë, drejtues i qarkut Elbasan dhe drejtor në Drejtorinë Detare të Durrësit. Në aktivitetin politik ai ka shërbyer gjithashtu si kryetar i Partisë Demokratike në Elbasan, antar i Këshillit Kombëtar të kësaj force politike dhe koordinator për çështjet organizative brenda partisë. Emërimi i tij si drejtues politik në qarkun Vlorë shihet si pjesë e strategjisë së re të opozitës për riorganizimin e strukturave në terren dhe përgatitjen për sfidat e ardhshme zgjedhore. Do të ndalemi te rendi, 2 automjete janë përfshirë nga flakët mbrëmjen e së martës në zonën e Transballkanikës. Zjarri dyshohet i qëllimshëm e sipas informacioneve paraprake është hedhur lëndë djegëse në njërin prej mjeteve i cili është përfshirë nga flakët. Si pasojë e zjarrit është dëmtuar edhe një automjet tjetër i parkuar pranë vendit të ngjarjes. 2 automjete janë përfshirë nga flakët mbrëmjen e së martës në rrugën Transballkanike. Mësohet se një prej automjeteve cila ishte në përdorim të një prej efektive të policisë së Drejtorisë Vendore të Policisë së Vlorës i është vendosur flaka me lëndë djegëse, ndërkohë që si pasojë flak ka marrë dhe një tjetër automjet i cili ishte parkuar fare aty pranë. Në vend ngjarje kanë shkuar forcat e zjarrit fikse si dhe grupi hetimor të cilët po vijojnë mbledhjen e provave për zbardhjen e ngjarjes. Një ngjarje e dyshimtë u regjistrua mbrëmjen e të martës në zonën e Transballkanikës në qytetin e Vlorës, ku 2 automjete u përfshin nga flakët. Qysh në informacionet paraprake, dyshoi se zjarri ishte i qëllimshëm, ndërsa mësohet se fillimisht është hedhur lëndë djegëse në njërin prej automjeteve i cili më pas është përfshirë plotësisht nga flakët. Ngjarja u regjistrua pak para mesnatës në rrugën Transballkanike, ndërsa mjetet ishin të parkuara pranë njëra tjetrës. Si pasojë e përhapjes së zjarrit është dëmtuar edhe një automjet tjetër i parkuar po pranë vendit të ngjarjes. Një prej mjeteve është shkrumbuar plotësisht, ndërsa fatmirësisht nuk raportohet për persona të lënduar. Nga të dhënat e para dyshohej se një person i maskuar me kapel ka hedhur lëndë djegëse në një prej automjeteve, duke i vënë flakën e më pas është larguar nga vendngjarja. Ende nuk dihet nëse personi mund të ketë ngatruar objektivin, ndërsa autoritetet mbërritën menjëherë në vendin e ngjarjes e po punojnë edhe për zbardhjen e plot të shkaqeve dhe rrethanave të këtij incidenti. Do të rikthehemi përsëri te turizmi, ndërsa turizmi në Shqipëri po rritet, gjithnjë dhe më shumë vizitorë të rriqen nga çmimet e përballueshme dhe Bregdeti ende i paprekur sipas faqes së njohur turistike Travel and Tour, e cila rendit Shqipërinë dhe fokuson Ksamilin, Ndërmiun dhe i marrë ndër destinacionet e kërkuara dhe unike të mesdhellit. Ndërsa turizmi në Shqipëri po rritet, gjithnjë më shumë vizitorë të rriqen nga çmimet e përballueshme dhe Bregdeti ende i paprekur, shkruhet në faqen e njohur turistike Travel and Tour. Megjithatë, me rritjen e popularitetit, shqetësimet globale për sigurime po ndikojnë në udhëtimet e miliona turistëve në lindjen e mesme, duke i këshilluar turistët të jenë të kujdesshëm për shkak të rreziqeve gjeopolitike. Pavarësisht këtyre sfidave, tërheqja e pakomercializuare e Shqipërisë dhe qytetet e saj bregdetare mahnitse vazhdojnë ta bëjnë Ksamilin, Ndërmiun dhe Himarën ndër destinacionet më të kërkuara dhe unike në mesdhe. Shqipëria, sipas Departamentit Amerikan të Shtetit, mbetet një vend i sigurt, edhe pse i këshillon udhëtarët të tregojnë kujdes. Megjithatë, është e rëndësishme të theksohet se nuk ka asnjë kërcënim për turistët në Shqipëri, dhe autoritetet kanë sqaruar se nuk ka informacione të verifikuara për ndonjë rrezik aktiv ndaj banorëve apo vizitorëve. Zyrtarët shqiptar kanë theksuar se forcat e sigurisë janë vigjilente e në funksion të turizmit, e se jeta e përditshme për banorët do të vazhdojë normalisht. Siguria në Shqipëri ndikohet më shumë nga konteksti i gjerë gjeopolitik, sesa nga ndonjë paqëndrueshmëri e brendshme apo kërcënim terrorist. Bordi i Transparencës ka njoftuar sot çmimet e reja të karburanteve. Sipas vendimit, çmimi i naftës do të jetë 207 lekë për litër, ndërsa benzina 174 lekë për litër. Krahasuar me një ditë më parë, nafta është ulur me 8 lekë për litër, ndërsa benzina është ulur me 4 lekë për litër.
Bordi i Transparencës ka njoftuar sot çmimet e reja të karburanteve. Sipas vendimit, çmimi i naftës do të jetë 207 lekë për litër, ndërsa benzina 174 lekë për litër. Krahasuar me vendimin e një dite më parë të Bordit të Transparencës, nafta është ulur me 8 lekë për litër, nga 215 në 207 lekë, ndërsa benzina është ulur me 4 lekë për litër, nga 178 në 174 lekë. Bordi thekson se këto çmime do të jenë në fuqi në orën 13:30 deri në mbledhjen e ardhshme dhe u bën thirrje operatorëve të zbatojnë vendimin, duke paralajmëruar masa në rast të shkeljesh. Tërheqin vëmendjen e çdo operatori të shitjes me shumicë dhe pakisë të nën produkteve të naftës mbi detyrimin e zbatimit të këtij vendimi. Në rast të shkeljeve të konstatuara nga operatorë të ndryshëm, do të vendoset pezullimi i aktivitetit, thekson Bordi. Në rast të shkeljeve të konstatuara nga operatorë të ndryshëm, do të vendoset pezullimi i aktivitetit, përfundon njoftimin Bordi i Transparencës. Flamurtari ka siguruar finalet e play-offit për titullin kampion në basketball për femra. Flamurtari ka fituar edhe ndeshjen e tretë gjysmëfinale përballë Studentit në rezultate të 69-41, ndërsa në finale do të pres përballjen mes Partizanit dhe Tiranës. Flamurtari fiton edhe ndeshjen e tretë gjysmëfinale përballë Studentit, duke siguruar tashmë edhe kalimin në finale e fazës play-off për titullin kampion në basketball për femra. Në ndeshjen e tretë gjysmëfinale, ekipi Flamurtarit ka fituar këtë të mërkurë në mesditë në Pallatin e Sportit Aslan Rusi përballë Studentit në shifrat 69-41. Një ndeshje ku vajzat e Flamurtarit treguan forcë, karakter dhe dominim total në parket, duke mposhtur kështu Studentin në gjysmëfinalen e tretë me rezultat me mbi 20 pikë. Një ndeshje që vullosi gjithçka dhe padyshim tashmë e çon ekipin e Flamurtarit në finalen e kampionatit. Ky është vetëm hapi i radhës për ekipin Glonjat, pasi dihet se titulli kampion mbetet edhe objektivi kryesor i ekipit të Flamurtarit në basketball për femra. Teksa kishte fituar 2 ndeshjet e para gjysmëfinale të luajtura në qytetin e Vlorës, edhe në ndeshjen e tretë të luajtur këtë mesditë në Pallatin e Sportit Aslan Rusi në kryeqytet, ekipi i Flamurtarit ka dominuar sërish ndaj Studentit, duke mposhtur atë në shifrat e thella 69-41 dhe duke vullosur gjithçka për sa i përket kalimit në finalen e play-offit për titullin kampion në basketball për femra. Tashmë ekipi i Flamurtarit do të pres edhe kundërshtarin me të cilin do ndeshet në fazën finale, aty ku do të luajnë plot 5 takime për të përcaktuar edhe skuadrën fituese të titullit kampion. Përballë Flamurtarit do të jetë një mes Tiranës dhe Partizanit, të cilat duhet të luajnë ende për të përcaktuar skuadrën që do të jetë përballë ekipit Vlonjat, ndërsa faza finale e play-offit do të nisë duke startuar nga java e ardhshme. Dalemi në botë është prezantuar nga presidenti e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen një aplikacion për të verifikuar moshën e atyre që përdorin platforma digjitale dhe medjet sociale, një siguri kjo që fëmijët të mos kenë qasje në përmbajtje të papërshtatshme. Një aplikacion për të verifikuar moshën e atyre që përdorin platforma digjitale dhe mediat sociale, për të siguruar që fëmijët të mos kenë qasje në përmbajtje të papërshtatshme, u prezantua sot nga presidenti e Komisionit Evropian, Ursula von der Leyen. Aplikacioni, i cili tashmë po pilotohet në Francë, Greqi, Spanjë, Itali, Danimark dhe Qipro, është sipas komisionit teknikisht gati dhe së shpejti do të jetë në dispozicion për përdorim nga qytetarët. Siç njoftoi komisioni, ky aplikacion, i cili ndjek shembullin e aplikacioneve të përdorura pas pandemisë COVID-19, do t'u lejojë përdoruesve të vërtetojnë moshën e tyre kur hyjnë në platformat online, ashtu si dyqanet kërkojnë dokument identifikimi nga njerëzit që blejnë pije alkolike. Së pari është i lehtë për të përdorur, kushdo mund të shkarkojë aplikacionin, ta konfigurojë atë me pasaportën ose kartën e identitetit dhe më pas të provojë moshën e tij në shërbimet online. Së dyti, ai respekton standardet më të larta të privatësisë në botë. Përdoruesit do të provojnë moshën e tyre pa zbuluar asnjë informacion tjetër personal. Thënë thjesht është plotësisht anonim. Përdoruesit nuk mund të gjurmohen. Së treti, aplikacioni funksionon në çdo pajisje, telefon, tablet, kompjuter ose çdo pajisje tjetër, dhe së fundmi është plotësisht me burim të hapur. Sipas komisionit, Franca, Danimarka, Greqia, Italia, Spanja, Qipëria dhe Irlanda janë pionierë dhe planifikojnë ta integrojnë aplikacionin në portofolet e tyre kombëtare. Njoftimi i komisionit vjen vetëm për një ditë para videokonferencës së udhëheqësve nga disa shtete anëtare të BE-s, të mbajtur me iniciativën e presidentit francez Emmanuel Macron, për të diskutuar një plan pan-europian për të ndaluar aksesin në mediat sociale për të miturit. Ju falenderoj për vëmendjen dhe ju përshëndes. Mirupafshim.